Përshëndetje të nderuar, paqja e Zotit qoftë mbi ju. Kush është Islami? Ju do të dëgjoni lloj-lloj definicionesh mbi Islamin, por atë që duhet ta dini, që është patjetër ta dini, është me sa vijon. Islami është shpallje hyjnore, drejtim, rrugë e drejtë, mënyrë jetese, konstrukt hyjnor i shpallur nga ai që ka krijuar gjithçka, që nuk ka lindur dhe që atë nuk e ka lindur askush. Islami pra është konstrukt hyjnor nga ai që s'ka fillim e që s'ka mbarim, nga i gjalli, nga i përhershmi, nga ai që nuk vdes kurrë, nga bujari, nga i gjithdijshmi, nga i përhershmi, nga i plot fuqishmi, nga mëshiruesi i përgjithshëm. Islami u shpall nga Zoti i qiejve dhe i tokës, nga Zoti i njerëzve dhe melekëve dhe xhinëve, nga krijuesi i gjithë universit. Dhe njeriu të parë, Ademit, Zoti Islamin ia shpalli besim. E Islam nuk do të thotë gjë tjetër përveç se dorëzim dhe nënshtrim para vullnetit të Zotit. Pra nënshtrim i plot i krijesës njeri para vullnetit të krijuesit, para Zotit të gjithësisë, i cili është një, është i vetëm, që nuk ka partner e as ortak, që nuk ka lindur dhe që atë nuk e ka lindur askush. Prandaj, bindju vetëm Zotit një të vetëm, përkulu vetëm para madhërisë së tij, jo para ikonave, jo para statujave, sepse nuk ka Zot tjetër përveç Zotit e gjithçka tjetër është e krijuar nga ai. Prandaj, bëj kujdes. Krijesat e Zotit nuk mund të konsiderohen Zot. Ndaj, nëse videoja ime të ka pëlqyer, atëherë bëje një like dhe abonohu në kanalin tim në YouTube, Hidayet Fetahi, Islami është ndryshe. Deri në videon e radhës, përshëndetje për gjithë, paqja e Zotit qoftë mbi ju.